Faleminderit për shoqërimin tuaj edhe në pjesën e parë të emisionit. Lëvizja koha në Vushtre me mbështetjen e Ministrisë për Kulturën dhe Sport, si dhe të Ministrisë së Arsimit, ka organizuar panajirin e shkencës dhe kulturës në të cilin kanë marrë pjesë shkollat e mesme nga të gjitha komunat, si dhe ato nga Shqipëria dhe Maqedonia. Ky panajir ka nisur me datën 1 qershor, ndërsa sot shënon ditën e fundit të ti. Për të folur më shumë se si ka shku gjatë këtyre ditëve ky panajir dhe detajeve tjera, në studio kryetari i Lëvizjes Koha Qëndrim, unë kam mirëse edhe Qëndrim. Mirëse ju gjeta. Deri më tash e dim që Lëvizja Koha, besoj që edhe shikuesit veç se janë mësu me këto organizime dhe projekte që ju i keni, mund themis lirish se keni pas deri më tash një numër gojat konsiderushëm të projekteve të sukseshme të rinis, jeni marrë shumë me këto fush, dhe për gjitha këto keni gjetë për krahje dhe keni qenë bashkëpunim edhe me komunat edhe me institucionet për kace. Si vlerësoni ju këto faktet, them kështu? Së pare, ju falendrej shumë për ftesën. Sot përfundoj panajin i shkencës dhe i kulturës, i cili organizohen në nivel kombëtar në komunën e Vushtres, në palesën sportive e tën Tërsena. Ky panajir filloj me datën 1 qershor dhe mbajt ishte hapër për vizitor për orës 10 dhe orën 17 për 3 ditë me radhë. Sot vetëse u përmbyllë me një përmbyllë ceremoniale duke i dhe në mirënjohje gjithë të cilave shkollave pjesë marrëse. Ky ishte një panajir i cili bëri bashkë në zënë si për gjitha trojeve shqiptare, duke filluar nga Bujanovci, Shkupi, Gostivari, Struga, Dibra, Tirana dhe pasaj komunat rajonale të Kosovës, Gjimnazi Gjëmbuzukun nga Prizreni, Kuvendi Arbën nga Ferizaje, Gjevde Doda nga Prishtina, Shkolla Mesme Mjekësis Gjera Dendeta nga Mitrovica dhe Gjimnazi Frank Bardhi nga komuna Mitrovicës pra. Nga Peja kemi pasur shkollë në Arti si dhe nga Gjilani dhe kemi pasur gjitha shkollat e mesme të larta dhe të ulta nga qyteti i Vushtris, gjitha të përshira në panajirin e shkencës dhe kulturës, i cili ka pasur të bëj me prezentimin e punimeve praktike të nëzënzve. Me të vërtit ka qeni një sukses i jashtë zakonshëm, edhe kjo është arrit palë për krajës spari prej komunës e Vushtris, konkretisht dhe Drejtorisë për Kulturën dhe Sport dhe Drejtorisë së Arsimit për përkrajnë e vazhdushme dhe qëndrushme këti projekti, sepse është hera 5 radhaze që organizohet, pastaj Ministrisë për Kulturën dhe Sport, konkretisht Departamentit të Rinisë, si dhe Ministrisë Arsimi, Shkencës dhe Teknologjisë, duke pasur për krajën edhe Hotel Amazonës për akomodimin e pjesëmarrëve për 3 ditë më radhë sa kanë qëndru në qytetin e Vushtres edhe disa bizneseve tjera në Vushtre. Pikrisht për shkak të edicionit të 5 që ka ky panajir, mund të thuhet se është një projekt që ka ecë goxha mirë, më thonë kur ka kaq shumë edicione dhe të sukseshme. Cilat mendon që janë disa prej këtyre sukseseve që u përcëllën vit pas viti, që po ju shtyhen të organizohet vite për vite të bëhet edhe më i madhë? Ky panajir ka filluar të organizohet që nga viti 2012, kure kemi pasur për krahën e UNICEF Innovations Lab, edhe ka vazhduar pastaj vetëm ka qenë nivel lokale dhe vetëm shkollat e Vushtris kanë qenë pjesë marse. Unë kam qenë maturant në gjimnazën e Qrem Qabej dhe doja punën praktike dhe përmes trajnimeve që i kam bajtur të UNICEF Innovations Lab, kam arritur të shkruaj këtë projekt edhe të filloj organizimin e ti dhe rezultati ishte me një hershëm dhe filluan pastaj me përkrajnë e USAID në vitin 2013 të organizuan në nivel regional duke qenë të përshira disa komuna si latu përzëllën nga USAID si dhe komuna Mitrovicës në qytetin e Vushtres. Pastaj vazhdës të donatorve ju bashkangjit edhe Ministria për Kulturën dhe Sport, konkretisht Departamenti Rinis në vitin 2014 dhe o arrit në nivel shtetëror. Në këtë panajer, dy ditë para se më mbajt, nivel shtetëror, në 2014 në paracit Gjimnazi Preshevës, ku rastësisht kishtë dëgju për panajin e shkencët dhe kulturët, unë ndjeva shumë krenar edhe ja bëra një vend në një sektor në panajer, sepse kishëm edhe përkrajnë Akademisë të Kosovës për siguri publike. Pa dëshim, Komuna Vushtres do erë ka qenë donatori që ndrushëm i këti projekti, edhe ja bëra një vend edhe me njëherë mendoja me vete dhe thosha se për mes dijes, po mundemi t'i bëjmë bashkë shqiptarët. Edhe me njerë fillova që së bashku me këshilën organizativ të punojmë në këtë drejtim, edhe në vitin 2015, në ditën e flamurit, më 28 nëntor, ne e solëm një produkt panajiri shkencës dhe kulturës për herë të parë në nivel kombëtar, ku morëm pjesë Bujanovci, morëm pjesë nga Tirana dhe në gjithë Kosova morëm pjesë në Vushtre. Për 30 me radhë dhe si vjetë,
Prap, kemi sjell këtë produkt, por me një diversitet, sepse ka më shumë truje shqiptare të përfshira në projekt, edhe shkolla me diversitet të ndryshëm, jo vetëm gjimnaze, po ka pasur shkolla të artit, shkolla të mjekësis, shkolla të mesme të ulta, edhe me të vërtet vizitore kanë pasur se që ka të vizitojnë. Flasim pak edhe prej ditës së parë të fillimit të këtij panajiri, që ishte më 1 qershor. Ishte rastishme kjo datë apo përkoi me festën? Që të jem sami sinqert, panajiri i shkencës dhe kulturës ka qenë planifikuar të organizohet në javën e parë të muajit maj, po për shkak disa probleme të vonë që i kemi pasur, si me pjesëmarrjen e shkollave, kur atyre ju është konvenuar, po edhe në çështjen e donatorëve, na është dashur që ta mbajmë datën 1, 2 dhe 3 qershor, po prapë se prapë u përshtat kjo datë, sepse me 1 qershor dita e fëmijëve, dhe kur e patëm hapjen ceremoniale, patëm rastin që ti përshëndesim gjithë fëmijët, cilët ishin edhe pjesë e panajirit shkencës dhe kulturës, pra fëmijët, cilët për edhe ata kishin përgatitur punime të ndryshme, për vizitorët, konkretisht kam fjallin për nëzënësit e shkollat mesme të ulta, po edhe rinia e cila ishte pjesëmarrëse në projekt. Tregove që prej vitit të kaluam, tashmë pjesëmarrësin këtë panajir janë edhe nëzënësit e vendeve fqinë, nga Shqipëria, nga Macedonia, sa po aty rritje në këtë vetë prej vitit kaluam, e që nëse viti i dytë në këtë përfshirja të tyre? Realisht, në këtë vetë shkollat ishin shumë të përgatitura se vitin e kalum. Në vitin e kalum e kishim shkollën e mesme se Zajs Uroj nga Bujanovci Shqiptare, pra, në Vushtri, por ata erdhen dhe nuk e kishin ditur mirë se qka është panajiri dhe se qka du të prezentojnë edhe në një farë formë unë dishin keq, nërsa në këtë vetë kur erdhen ata, ata ishin përgatitur në mënyrë më të mirë të mund që mesajë konkuronin me shkollat, konkretisht gjimnazi, në qem që avim Vushtri, cili që 5 vite rallazi, ishte pjesë. Ose kam fjallin për shkollën nga Tirana, që vitin e kalim kemi pas një shkollë tjetër, nërsa në këtë vetë një shkollë tjetër në prej kërë qitetit të shqiptarve, edhe ata ishin përgatitur në mënyrën më të mirë të mundshme. Edhe kam pasur një cilësi në punimet e tyre praktike që i kam pasur, një diversitet. Flas pak edhe për Unionin e Nëzënësve Shqiptar nga Shkupi, është një union i cili është themelu në Macedoni dhe imbron drejtat e nëzënësve shqiptar dhe ne kemi bashkëpunuar me këtë union për të sjedhur në qytetin e Vushtres nëzënës nga Shkupi, Gostivari, Dibra dhe Struga. Dhe me të vërtet, me hapsira që i ka ofrua edhe Hoteli Amazona në mbrëmje, kemi munduar që t'i socializojmë këta të ri me bashkëveprime me njëri tjetrin dhe në këtë formë ne me të vërtet i kemi bashkuar këta të ri dhe presim që në të ardhmën të presim fryte prej kësaj shoqërie, sepse me të vërtejnë nëzënësin ka qenë më të mirat gjitha treva shqiptare dhe janë ajka shqiptarisë. Tregove që ndrem që ka pas lojdojshmëri të shkollave, dhe më thënë të artit, të mjekësis, dhe kjo më bënd mendoj që edhe panajiri ka qenë, ndoshta, apo projektet që kam prezentua ta, punimet që kam bua ta, kanë qenë të ndryshme. Tregove disa prej tyre, ndoshta që ishim për herë të parë prezente në panajiri. Nëse më lejohet, kure organizohen panajiri në vitin e kaluar, më 28 nëntorë, une doja që pasi që i kisha pjesëmarrës të përpethuaj se gjitha trejave shqiptare, pash të bëj me gjithë shkolla se si i shojnë ata shqiptarë në të armën. Edhe rastësisht u paraqit një vajzë nga Bujanovci, Arita Azizi, nëse nuk ka bëj, edhe e recitoj vjershën e kushtrim kutelit janë shqiptarë e kosovarë. Edhe na bëri me lotë të gjithve. Edhe pastaj, unë e mendoa që qysh në vitin e arshëm, kur të organizohet panajiri, taftoj në hapjen ceremoniale për të recituar këtë poezi, edhe e bëri këtë dhe me të vërtet, në ka bërë të emocionojme të gjithë me artin edhe emocionë që aje ka shfaqë të gjithë të pranishmit. Arti, shkenca dhe kultura nuk kanë kufi. Andaj, ne nuk ja kufizojmë nëzënësit se që ka ata duhet të praqesin, ata thjesht duhet të punojnë, brenda viti shkollos që ka ata punojnë, kjo është obligative, por pastaj ata janë të gatshëm edhe të lejuar që të shfaqin kreativitetin e tyre në aspektin e punimeve praktike. Pavarësisht, a i kam parë këtu gjëra për mes internetit, a kam bashkëpunuar me profesorët, shfrytëzoj rastin t'i falenderoj gjithë profesorët e gjitha shkollave të mesme cilët konkretisht me punë vullnetare kam punuar me nëzënësit në mënyrë që të sjellin nëzënësit të përgatitur në Vushtre. Suksesi është shumë i madhë, ka pasur shumë vizitor edhe me të vërtet ju ndihem shumë krenar që kemi pasur profesor të tilë cilët kam punuar edhe jashtë orarit me nëzënësit në mënyrë që të kemi shkolla dhe punime të përgatitur apri nëzënësit. Qëndrim, e keni mënduar që këj panajer ndoshta, po e them kështu si ide, tjetë garues?
në fund të ditëve të para pame, ndoshta kjo do nxiste edhe më shumë vullnetin e nxënësve dhe profesorëve. E vërtet, edhe unë jam me asaj pike që ti e thua, për çdo vit jam me asaj pike, por ju them shumë sinqerisht se shpresojmë që në vitet e ardhme, me që tashmë është tradicional, në vitet e ardhme të kemi përkraje edhe më të mëdhe në aspektin institucional. Realisht, nëse do ta kemi këtë përkraje, sigurisht që Panaira do të ishte garuz edhe se konkurenca si e cilësi edhe për mes cilësis, sigurisht për zjedha dhe të bëndi këtë Panair edhe më të dashur për vitin e ashëm, por si do qoftë, kjo nuk u vrejt shumë edhe në këtë vit, edhe por shpresojmë që gjeneratat e së ashme, me që është që hera 5 që unë organizoj këtë Panair, të ardhmen e rinia ashme që të organizoj këtë Panair, të mendoj për këtë gjë, sepse me të vërtet e kemi sjell një produkt që tashmë i besojnë institucionet shtetërore, duke filluar nga komuna e Vushtojës, i ka besuar çdo herë, po me aq mjet të sa ka pasur, e ka përkrahur. Ministrisë për Kulturën dhe Sport, i cila edhe në hapjen ceremoniale drejtori Gjevat Bajrami ka dhënë sinjale që këtë projekt do të mbështetet edhe në vitet e ardhme, edhe Ministria e Shkencës, Arsimi i Shkencës Teknologjisë në Kosovë, institucioni më të lartë arsimor në vendin tonë, besojmë që ja kemi kthyer edhe atyre vëmendje se ky projekt duhet të përkrahet me një shumë të madhe financiare. Por megjithatë nuk është se jeni edhe keq, sepse ka mbështetje, e normalisht se kur nuk është mjaftueshëm nëse veç vazhdon më tutje Panairi. Të flasim pak për pjesën organizative. E di që lëvizja koha është goxha e, si me thonë, e mbledhur edhe bashkarisht punohet dhe është mjaft e koordinume në projektet të tila. Patët vështirësi gjatë rrugës, gjatë përgatitjeve të këti Panairi, ndoshta sistemimi apo gjetja e lokacionit të Panairit dhe krejt këto? Më lejoni të them një gjë, se realisht një fjalë e cila thotë se nëse ke njerëzit e duhur, atëherë pavarësisht se çfarë organizate ke, atëherë ti do të arrish qëllimin e duhur, dhe nëse nuk ke njerëzit e duhur, atëherë pavarësisht çfarë organizate që ke ose çfarë do fundesh që ke, nuk mund të arrish qëllimin e duhur dhe qëllimin i cili është në shërbim të tjerëve. Dhe unë shfrytëzoj rastin që të përshëndes gjithë këshillin organizues me në krye me Samir Maxhunin, i cili më kanë përkrahur rinia e Vushtrez, më kanë përkrahur për organizimin e gjithë këtij projekti. Rinia e Vushtrez ka punuar me një punë vullnetare për arritjen deri në këtë pikë të projektit. Andaj dua të potencoj shumë sinqerisht edhe familjarët e gjithë tyre antarëve të këshillit organizues që i kanë lënë të rinë deri në orë të vona të punojnë së bashku për të cilë këtë produkt të çmuar. Sa i përket vështirësive, nuk ka projekt i cili nuk ka vështirësi. Edhe ne kemi pasur vështirësitë tona, sa i përket ambientit, sa i përket çështjeve tjera, po gjitha këto janë lënë në hije krahas sukseseve të cilat i ka arritur ky projekt. Sot jam shumë i motivuar të flas, sepse sa po vi për i përmbyllje ceremoniale të projektit dhe them shumë sinqerisht se ne kemi arritur rezultatin ton. Ne kemi bërë bashkë nxënësit, kemi krijuar kontakte në mes nxënësve, për shembull nxënësi i mirë në fizik nga Prizreni është bashkuar me nxënësin në kimi nga Mitrovica, nga Bujanovci, nga Tirana, nga Shkupi, nga Dibra ose pavarësisht asajna, dhe kjo është rezultati më i kënaqshëm i këtij projekti, sepse unë si i ri e kam një vizion se çdo shqiptar në botë duhet të mësoj me të njëjtën kurrikulum arsimor në mënyrë që të ruajmë gjuhën tonë, sepse që thonë edhe të vjetrit, gjuha është gjysmë e kulturës dhe ne duhet të ruajmë kulturën tonë. Mun vjen shumë mirë kur dëgjoj që ka shumë të rinë vullnetarë në për projekte të ndryshme. Lëvizja koha e dim që ka një numër goxha të madhë. Dhe kjo është një gjë e mirë, asë se nuk du të them që nuk është mirë puna vullnetare, definitiv është te për e mirë. Po, a ka momente kur ndështë edhe antarët e lëvizjes të pysin që ndrema, mundohemi me gjithë, të shtatë pak të një fond të vogël edhe për antarët e lëvizjes, pak të për shpenzimet bazike editore. Realisht, sa i përket shpenzimeve bazike editore, ne mundohemi që gjitha herë të imbulojmë, zënëzit, sa i përket udhëtimet ose shpenzimet të ushqimit, ne keq ka kërkojmë prej të rinjve tonë që i kemi vullnetarë, që i shfrytëzoj të them që janë rreth 300 vullnetarë që tashmë i kemi të evidentuar, ndërsa në këtë projekt kanë punuar rreth 30 vullnetarë pa ndërprerje, kam fjalën aktivisht, në këtë projekt, e them me sinqeritetin më të madhë se këta të ri ne kërkojmë vetëm kohën e tyre që t'ja falin lëvizjes, t'ja falin qytetit tyre të sillin një produkt të çmuar që është Panairi i Shkencës dhe Kulturës, dhe jo vetëm këj projekt, siç kemi edhe projekte tjera që të organizojmë në të mirë të qytetarëve. Ndërsa ato që e the, se në punën vullnetare ka filluar paka shumë të njëjet edhe puna vullnetare në aspektet institucionale, në çështjen e përvojës, të rinë vullnetarë jenë shumë afër të ndjekjes trajnimeve të ndryshme,
cilët ata mund të aftësuan në të ardhmen. Për shembull, unë e them shumë sinqerisht se kam përfituar shumë prej punës vullnetare, se si të qasë me njerë, se si të kuptoj se si duhet të flas me një profesor ose me një person i cili unë, për cilin unë kam interes ose pavarësisht asajna. Dhe unë e sugjeroj çdo i ri i cili është duke më ndjekur tani që të bëjë një punë vullnetare, nëse mos të kalej kohën këtë, por atë ku ta shfrytëzoj duke bërë diçka të mirë për rinin, sepse nëse sot jo, atëherë nesër kjo do të jetë shërbej për të mirën e juaj. Shfrytëzoj rastin të them me qenë pikë komunës Bushtres, kanë ardhur disa përparësi për drejtorisë për kulturën dhe sport, për shembull shfrytëzimin e palestrave pa pagesë për të rinë vullnetar, edhe për shembull për biblioteka ose pavarësisht asaj, ka të mira të kësaj pune, por sigurisht e mira që duhet të vijë në nivelin qendror dhe të njihet edhe si përvojë pune dhe të kemi më lehtë punësimin si në administratë, po edhe në sektor privat. Më intereson din fillimet e organizatës apo të lëvizjes koha, e keni pas edhe me qenë se është lëvizje që vjen prej qytetit të Vushtrez, pa dasht të tingloj keq, keni pas ndo njëherë më dyshje se sa du të kenë sukses projekte tona, me qenë se nështa fatkecisht krye qyteti ka qenë ai që ka dominu ndoshta më tepër, ose që ju është dhëmë për krahje më tepër, sa keni pas ju këtë më dyshje në fillim? Ne kemi pasur të vështirë organizimin e gjithë këtij projekti madhor në një qytet që pi shumë, mund të them, aspektet institucionale është quajtur si një qytet i vogël, edhe për tërheqjen e këtyre fondeve e kemi dëshmuar vetëm me punë. Në vitin 2013, kur ishte për kraje USAID-it, ata sigurisht të menqur e ftuan edhe drejtorin Gjevat Bajrami në hapjen ceremoniale, pavarësisht se nuk e kishim ne përkrajen, edhe unë asë nuk isha dëgjuar, sepse isha i ri, edhe ai pasaj më tha mua se në vitet e ardhme, kur i pa rezultatet e projektit, vetëm hajde për çfarë do lloj projekti dhe do të kesh përkrajen time. Dhe unë i thash, drejtor, unë nëse vi, atëherë unë vi vetëm për një projekt. Dhe ky quhet Panairi i Shkencës dhe Kulturës. Dhe në vitin 2014, unë kur shkova te zyra e tij, ai e dinte se për çka kam shkuar, edhe sigurisht që e mora për krajin e tij dhe tashmë është një prej donatorëve më të qëndrueshëm. Komuna e Vushtrez, edhe tashmë kësaj vazhdi, ju ka bashkangjitur Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, edhe po mendojmë që së bashku me disa biznese të krijojmë një fond përmes cilit një vi buxhetore, përmes cilit ky panajër do të vazhdoj të organizohet vit pas vite, dhe shkolla ta dinë se me këtë datë do të jetë panajër i Shkencës dhe Kulturës, për shembull, javën e parë të muajit ose pavarësisht çish në fillim, sepse tash e kemi më të lehtë, rezultatet janë shumë të kënaqshme dhe për kraha institucionale besoj se nuk do të mungojë. Tregove që sot veç është, ose pak minuta më parë, ke ardhë prej ceremonisë së mbylljes së panajirit, e cilësove si të suksesshëm edhe këtë edicion, gjë për cilën po mirën shumë mirë, po unë në fillim përmenda edhe një numër të konsiderueshëm të projekteve që Lëvizja Koha deri tash ka realizu. Përmend disa prej projekteve tjera që ndoshta paralelisht janë duke u organizu prej Lëvizjes Koha. Një prej projekteve cili sapo edhe ai ka përfunduar dhe cilin e kemi organizuar paralelisht me këtë projekt, Panajirë Shkencës dhe Kulturës, është projekti Rinia ju vëzhgon, e cili është një projekt i cili është financuar pi Bashkimit Evropian për krahar prej Sibirimit nga Mitrovica. Ky projekt se me Lëvizja Koha është një organizatë rinore e cila është themeluar edhe në komunën e Vushtrez dhe komunën e Mitrovicës. Ne kemi fituar këtë projekt duke monitoruar drejtorin për kulturën dhe sport nga komuna e Vushtrez dhe komuna e Mitrovicës paralelisht, dhe drejtorin e arsimit nga komuna e Vushtrez dhe Mitrovicës, dy komuna përkatëse, si dhe komunën dhe kuvendet komunale, konkretisht ata deputet të ri dhe i moshën 35 vjet, dhe sa ata po i adresojnë çështjet rinore tek domthon institucioni më i lartë, kuvendi pra komunal. Edhe ne kemi dalë me disa rezultate, me disa rekomandime, me disa çështje të cilat është mirë të përmirësohen në të ardhmen. Është një punë e cila është bërë, është një projekt 6 mujor i cili është organizuar, edhe është mbajtur një konferencë për mbyllse në fillim të majit ku kemi dalë me gjetrat. Në atë konferencë kanë qenë ftuar kryetari i komunës së Vushtrez Bajram Ulaku, po ashtu edhe kryetari i komunës Mitrovicës Agim Batirsi, dhe drejtoritë përkatëse, edhe shoqëria civile, edhe drejtorët e shkollave, dhe kemi diskutu për ngecjet, po edhe për të arriturat,
po ashtu kemi diskutu se si këto ngjese ti kalojmë në çështje pozitive. Rast konkret, nëse më lejohet, e them për shembull, kemi hasë subvencionet për rinit të dy komunat, nuk janë të kënaqme duke pas parasysh pjesëmarrjen e rinis në përqindjen e popullsisë. Edhe në të drejtim ne besojmë që në të ardhmen drejtoria për kulturën e sport të dy komunave do të mendojë se si të rriten subvencionet e rinis, sepse përmes këtyre subvencioneve rinia mund të aftësohen dhe mund të sjellin lider të ardhmes duke krijuar pastaj produkte të ndryshme, siç është për shembull panairi i shkencës dhe kulturës ose pavarësisht jo vetëm kë, po të ketë edhe projekte të tjera, aktivitete të tjera ku rinia mund të aftësohen edhe të mësojnë nga njëri tjetri. Po. Okay. Ka ndonjë projekt në të cilin pritet të nesni të punoni, me qenë se këto dyja theqë veç se kam përfundu? Tash më shpejti do tjetë edhe kuvendi zgjedhori organizatës, me që jam president i kësaj organizate, edhe besojmë që përmes një kuvendi zgjedhori dhe demokratik do të përzgjidhet kryetari ose kryetari i ri, president ose presidenti i ri, edhe ne kemi një mision që në të ardhmen kjo organizatë të themelohet edhe në disa komuna tjera të Republikës së Kosovës, të krijojmë disa bashkëpunime të thella me organizata tjera cilat punojnë njëjtën fushë në Shqipëri, Maqedoni, Maltëzi, edhe në Kosovën lindore, Bujanos, Preshe, Medvegj, edhe të krijojmë një rjetë rinor për mes cilit ne shqiptarët mund të bëhemi bashk edhe të flasim për problemet tona. Kjo është një prej misioneve kryesore të organizatës, cilën presim me arritje të ardhmen. E pikat kryesore do të jenë sigurisht avancimi i trive në çdo sferë të jetës, pavarësisht asynë. Panajiri të punësimeve të në të ardhmen do të jenë edhe objektivi ynë, sepse për shkakun të vinë biznese dhe të promovojnë punën e tyre dhe pastaj nëse kanë nevojë për punë praktike, për trit ose për punë për trit, për të sapo diplomuarit, kjo sigurisht do të jetë edhe një objektiv i jone në mënyrë që të rrisim sa të pak përqindjen e punësimit, duke çdoherë i vlerësuar vullnetarët e organizatës, jo vetëm ton, po vullnetarët, aktivistë, për çfarë do lloj organizate jo qeveritare, të cilët me punë vullnetare, me kohë, i kushtojnë kohë qytetit të tyre. Do të kandidosh sërish për president, a do në me lëshu frondin në herë? Jo, në herë, unë në 2013 jam bërë president i kësaj organizate, në 2011 kam fillu me punë vullnetare, edhe kam qenë me një herë më dha mundësia pitrive të jem koordinatori kësaj organizate për qytetin e Vushtres, edhe si koordinatori kësaj degën kam fillu organizimin e panajiri, pastaj edhe si president i organizatës. Ndërsa saj për këtë pytjeve, nuk do të doja të ngutesha, po sa i përket asaj që e the, nuk besoj se do të jem pjesë e shoqërisë civile, sepse dëshiroj të vazhdoj në aspektet e studimeve, edhe të vazhdojnë të rinjë tjerë lidera të ardhshëm, që do të vazhdojmë organizimin e panajirit shkencës dhe kulturës, po edhe projekteve tjera në vazhdim. Cila do që tjetë zjedhja jote, shpresoj të kesh suksese, faleminderit shumë që ishe këtu në studio, edhe besoj të takohemi në për projekte të tjera. Faleminderit shumë edhe për juve.